Seansa zhvillua mbi bazë një debati, ata nuk pranojnë në mënyrë absolute. Prokuroria SPAK-u konceptojnë që zoti Berisha trajtohet në ligji të dënuarve ose të paraburgosurve dhe si një njeri thjesht pa i hyrë pjesës së mandatit të tij si deputet. Bëheni një humbje të mundshme të mandatit. Shikoni, kjo është strategjia e Edi Ramës dhe këtyre që kanë stisur këtë çështje. Dhe sa kohë që këta deri më sot ja kanë mbritur nëpërmjet kësaj gjykate të kapur, ta realizojnë të skenar, ne do t'i kundërvijemi me mjetet ligjore. Të ne kemi thënë, nuk do të thonë kjo është një pyetje e përsëritur dhe unë për shkak përsëritjes të pyetjes po bie dhe unë përsëritje të përgjigjes. Problemi është që më në detaj ju informoj në orën 15:30 sot, mbasi të shpallet vendimi i gjykatës, pasi gjykata vendosi që ta shpall vendimin sot në orën 15:30. Në fakt, nga sot e tutje, pavarësisht nga vendimi i gjykatës, kërkimi kryesor permanent në çdo gjykatë ku ndodhen aktet do të jetë lirimi i zotit Berisha. Kjo është absolutisht në çdo shkallë gjykimi, në cilën do gjykatë, në gjykatat shqiptare dhe gjykatat e huaja.